dëgjojmë tani më mirë, më deshta ndërprej, e kam shpërnda atë sepse në të vërtetë kam folë shumë gjëra me vlerë dhe energjia është shumë e lartë dhe më deshta ndërprej që të mund të bëjmë meditimin, por do e ledhe meditimin e arkiv dhe asistentja do e shkarkoj që të afusim edhe meditimin në YouTube ose do e bëj të ri. Është, nuk do ju le paket meditim, gjithsesi. Bukur shumë. Atëherë shkojmë, vetëm të regoni a është muzika okej, dhe ndëgjohem unë mirë tani. Shumë bukur. Shumë bukur. Hej, gjithë ta njerëz, energjia shumë e lartë edhe Instagrami e kemi bloku. O, nuk do t'iki, por do t'a bëjmë meditimin tani, e bëjmë së bashku. Ju lusë që të mos luftoni ose të mos shkoni me mendje kur t'vini tek ato impulset ose kur të vim deri te ato emocionet që i keni brenda vetës. Këta që kanë qenë tek kursi, shumica nga tyre kanë fillu mundje mirë dhe ndjen tani mirë me të hollat. Kemi bërë shumë ushtrime, shumë gjona bashkë, por edhe ju bëni këtë meditim dhe vereni vetën se sa keni bërë ndryshime, mund të vereni për mes emocioneve. Dhe më thanë, tek emocionet aty e vereni se sa keni ndryshu dhe se si ndjeni tani. Atëherë e bëjmë tani meditimin, do i ndaloj komente, nuk dua të shkputë masun, në vërtet dhe javë kam shpërnda video në të se gjitha që i kam folë, se kam qenë shumë në flow dhe nuk dua të humbasat video, do ja postoj edhe në YouTube, dhe fillojmë tani, faleminderit shumë të gjithë, dhe lutem vetëm hapuni për këtë meditim dhe lejoni që t'ju ullëzoj. Atëherë, tani mund të uleni ose shtrijeni nëse doni me flejtë, sepse disa dhe do flejnë. Unë do i ndaloj komentet, që të mos të më shpërqendroni mu dhe do mbylli kameren, se nuk du me më shiku, kjo është meditim, duhet të bëni me sy mbyllur. Atëherë shkojmë njerës të dashur, shkojmë njerës të mrekullushëm. Dhe uroj që nga nesër të bekoni sa më shumë, të uroni sa më shumë njerëzit të cilët i jetojnë ato që ju dëshironi me jetu për veti. Dhe sa më shumë të ndjeni, dikush të me ullë pak zonin shumë mirë. Folni njerëz, unë nuk e di si ndëgjohet atje. Është okej? Është okej tani? Bravo. Është mirë? Muzika zëri, t'ja uli edhe pak. E kam rujt gjithat bisedën që e kam bërë dikun gati një orë, e kini në Instagram të ndëgjoni për seri ato, ndëgjoni ato fjallë njerës. Është mirë, okej, shkojmë. Tani njerës akomodohuni dikur e atëshëm, do punojmë emocione dhe do ju ullëzojmë në tri faza dhe do kalojmë në ndërdije tek emocione, do punojmë aty me blokada dhe pastaj kalojmë ma poshtë aty ku je, ku është plëtsimi, ku është dashuria, ku është pasuria, boleku, energjia lartë. Atëherë, shkojmë. Po i mbylli tani. Tani janë dëgjohem unë mirë, është muzika okej? Edhe pak. Me ndëgjoni tani mirë? Okej, super, atëherë bëjmë tani. Shkojmë, mbyllni sytë, akomodoni rehatshëm.
shkojnë vetëm ti të aktivoj. Dhe tani nuk do shihni Valentinën, do ja ndëgjoni vetëm zërin. Ulu apo shtriju rehatshëm. Ata që duan të flejnë, mund të shtrihen. Unë po e mbyllë, edhe pse po mirë po më të përduke mësonte. Shkojmë njerës të dashur. Mirë se vjen në këtë meditim për tërheqjen e parave. Përgatite trupin për meditim. Merë frym thellë dhe liron nga dal frymen. Edhe një herë, merë frym thellë dhe liro frymen. Me lirimin e frymes, liro gjitha shtrëngimet që ke në trup. Vere trupin mos ke diku ndonjë shtrëngim, dhe me lirimin e frymes e liron e relakson trupin. Me këtë meditim do të të udhëzoj në tri fazat të mbrëmshme, të lirosh blokadat dhe të përgatisesh mental, emocional, që të vish në vibrimin e parave dhe dëshirave tua. Në fazën e parë, do vish në kontakt me ndërdijen dhe emocionet e tua. Në fazën e dytë, te jap një teknikë të lirosh blokadat e mbrëmshme. Dhe në fazën e tretë, mund të flesh dhe do them afirmime që gjatë gjumit ndërdija do i marë. Në atë gjendje, ndërdija do marë afirmimet, sepse faktori kritik i yti është duke pushuar, dhe nuk do ndaloj që të marrësh këto afirmime. Kujdesu që në minutat në vijim të mos pengohesh. Tani është koha jote. Përderisa fillojmë me programimin e ndërdijes, do të ju udhëzoj në një relaksim të thellë. Fryma hin nga huna në trupin tënd deri në bark. Dhe nga ty përsëri del nga huna. Rrime dhe mendje të frymarrja. Ajo është çdo gjë që ti do bësh për momentin. Thjesht vëre frymen si hyn dhe del. Muzika dhe zërim të ndihmojnë të shkosh edhe më thellë në relaksim. Tani relaksimi po shpërndahet edhe më shumë në trup. Me çdo lirim të frymës, trupi lëshohet edhe më shumë. Përsërite me zërin e mbrëmshëm fjalën qetësi.
relaks. Qetësi. Shkon edhe më thellë në relaksim. Po e shijon këtë moment të qetësisë, të relaksimit. Po ndihesh rehat dhe mirë. Gjithçka është mirë ashtu si është. Lëshoju edhe më shumë. Gjitha muskujt e tua po lëshohen, po relaksohen më shumë. Fillojmë me manifestimin. Tani merë pa kohë dhe mendo se çka saktësisht i dëshiron të kesh, sa dëshiron të kesh. Ky meditim është për paran, për pasuri, por si duket pasuria për ty, sa do të kesh. Para mendonje shumë eksakte. Ndoshta do një shtëpi, një automjet, para në bank, shifi tani ato. Tani, pasi e din se çka do bën një ushtrim të vogël. Me zërin e brendshëm, thuaj, unë kam, dhe përmbush e fjalin me atë se çka do. Shembol, unë kam 50.000 euro, ose unë kam një shtëpi shumë të bukur, një automjet. Përsëritë me zërin e brendshëm 5 herë këtë afirmim. Ndjeje të rupin se si ndjet në këtë moment. Verej edhe ndjenjat më të vogla. Vereje apo hapet apo mbyllë diçka në trupin tënd. Fillon ndoshta një vibrim tek duart, këmbët ose lëvizje të lehta. Ose ndonjë ngushtim në bark. Verej impulset e vogla në tru. Vere çfarë sinjale të dërgon trupi kur ti thua këtë afirmim, këtë fjali. Merë kohë dhe vere emocionet e tua. Thuaje përsëri fjalin unë kam, dhe vere trupin emocionet e tua. Nëse ke verej ndonjë emocion pozitiv, para mendoje si një lumë që rrjedh. Nëse është emocion ma pak i mirë, tregohet si një mur, si një penges. Vizualizoje. Vereje. Tani mbaje vëmendjen të emocionin brendshëm dhe të fotografia. Vereje në cilën pjesë të trupit e ndjenë.
Viel lauter marsch frü, Mathe. Und es ist in jen positive, hat er gesäuert. Nëse nuk është pozitive, baje fokusin aty dhe merë frymë thellë aty. Për mes koncentrimit tëndë dhe frymës, fillon fotografia dhe ndjenja aty të ndryshoj. Vereje ndryshimin. Lejo të lirohen barierat e mbrenshme. Përsërite procesin për derisa të shëndrohet kjo ndjenjë në pozitive. Tani edhe njëherë përsërite afirmimin dhe vere a ka ndryshu ndjenja. Vazhdoje, nëse përsëri, ndjenë emocion jo të mirë, ndryshoje, liroje. Tani, lirohet edhe më shumë. Dhe është ndjenë pozitive. Me këtë teknik liron blokadet e mbrenshme dhe hapësh për mundësi të reja. Mund të bësh këtë teknik aqëherë sa dushti, të veresh vetën a je gati për manifestim. Kjo teknik do të ndihmoj të shofish a je me ndjenë gati për manifestim. Shif edhe njëherë sumën që dëshiron. Tregoj një personit që e don se sa ke dhe sa mirë ndihesh me to. Përdor gjitha shqisat, ndjeje si është të kesh, preki parat. Përdor gjitha shqisat, ndjej edhe njëherë ma shumë, qëfar temperaturë është në dhomë, qëfar arome, ndoshta ndëgjon diçka. Merë kohë ndjeje sa më shumë. Tani mund të rrisësh ndjenjat e mira në trup. Ndjeje kënaqësi. Ndjeje më shumë energjinë e mirë në trup. Ndjeje falënderimin. Ndjeje falënderimin. Faleminderit që është plotësu dëshira ime. Unë kam tani, jep jasumën, dhe jam plot falenderim. Ndjeje me shumë falenderimin e trupin tëndë. Është një mrekulli dhe ti e pjesë mrekullisë. Tani është koha të alëshosh dëshiren, të lejosh, të fluturoj. Thjesht harroje, mosu merë më me të. Dëshirat me të mëdha realizohen, narën dërdien të ndë. Beso në udhëheqjen e mbrëmshme.
Relaksoju edhe ma thejën, djeje pasurin brenda teje. Lësho, lëshoju. Notone këtë energjinë, këtë vibrimi, tërë trupit po vibron pasuri i bolek. Tërë trupit është imbulum me energji të bolekut pasuris. Një drit, një energji në gjyrë ari, ka plon tërë trupin tëndë. Unë jam fuqi e madhe. I besoj fuqisë mendjes. Jam pjesë e bolekut. Tërë trupin vibron pasuri. Unë jam magnet për pasuri. Jam magnet për para. I besoj zemrës time. Faleminderit që plotësohen dëshirat e mia. Tani vibroj në të njëjtën frekuencë me dëshirat e mia. Unë jam mrekulli, jam pasuri. Tërë trupin vibron pasuri, në këtë moment vibroj vetëm pasuri. Unë jam dashuri. Çdo gjë është mirë. Unë krijoj realitetin tim. Hapem edhe më shumë për pasuri. Ndjej energjinë e pasurisë në tërë trupin tim. Çdo që lizë trupit tim, vibron dashuri, pasuri, bolek, shëndet. Wow, çfarë energjie, tërë trupim është i kaplu me këtë energji të lartë. Unë besoj në heqen e mbrenshme. Ndjeje më shumë falënderimin e trupin tënë. Unë jam magnet për pasuri, lejoj që pasuria të rrjedhë çdo ditë më shumë në jetën time. Lejoj që të rrjedhin gaburimet të ndryshme. Unë e meritoj pasurin.
një ndje. Ida thot, si kur më bulloa me flori i dej në kryk. Me vërtet, kemi flori i brenda vetës, kemi pasuri i brenda vetës, lindim të gjithë të pasur, thjesht ta lejojmë, ta jetojmë këtë pasuri, të jetojmë të përmbushur, të jetojmë të lumtur, të shëndetshëm. Mund ta bëni përsëri nëse ndel ndonjë mur, barrierë, një ndjenjë jo aq e mirë. Mund ta bëni këtë meditim përsëri dhe ndjeni sa më shumë vibrimin e pasurisë, energjisë lartë. Shof për jetimet të ndryshme. Leonora thot, wow, sa kam ndje. Edhe keni qaj, keni liru emocione. Edhe nga gëzimi, trupi mu bë miza shumë bukur. Unë disha që s'mësha me livrit trupin, ke hynë trans, shumë mirë, shumë bukur. Lediona thot, nuk i kam dëgju fjalet e fundit, atëherë shumë mirë dhe ti e fut shumë thellë. E pash një ditë verë, po pse kjo shumë bukur, është energji e pasurisë. Keni liru emocione, jeni pastru, disa shofi ka marë gjumi. Disa thëjnë se ka reza më rashpejt, është në regullë. Nuk ka asgjë gabim. Ah, dikush thot, unë kisha një ndjenjë stomak, por nuk arrita ta kuptoj si ishte. Nuk e ke arrit me kuptoj është pozitive apo negative. Kam dje shumë emocion gëzim në gjokës, shumë bukur, shumë bukur. Diana thot edhe në hyra në trans, ishte shumë e bukur. I kam pasi kartat dëshirat që kisha shumë bukur. Në mdrejtë ndjeva shumë mirë, kam qajt. Eshtë para pase do qani dhe do lironi emocione. Energjia shumë e lartë. Natyrisht se janë liru blokada. Do e vereni masani. Dhe ma nis njetër. Ma nis një përqindjen. Ma nis një përqindjen kur ti bani manifestimet. Bëj shaka, bëj shaka, e bëj me shumë kënaqësi, e bëj me shumë dashuri. E shof se shumë keni liru lot, është okej, sepse keni pranu se e meritoni, keni pranu se e meritoni njerëz dhe kjo është hapi i parë. Pash veti një palat mbretëror bashkë me burin dhe çdo gjë ishte e bardhë, sa bukur. Njerëz të dashur, unë kisha nejtë edhe më gjatë me juve. Faleminderit të gjithëve që keni qenë kaq numër i madh sonte. Jam me të vërtet e lumtur për të gjithë ju që punoni me veten, punoni në energjinë e juve, me emocionet e juja. Dhe unë kam qenë një prej jush, edhe unë kam qenë ajo që kam djek video, kam punu shumë me vetën, kam meditu, kam djek njërës që kam liru blokadën, njërës që jetojnë të lirë, njërës që jetojnë financat, njërës që jetojnë të lumëtër, njërës që jetojnë shëndetin, dhe kam fillu me marë mësime nga taj, kam apliku në jetën time, dhe ju thash edhe ma herët ata që e merni
edhe e futni në përdorim në jetën e juve, ajo bëhet dia ju, i përndryshe të tërë dijen që e merrin nga dikush është thjesht një dije huazuar. Ju uroj shumë para, knasi tjetoni në bollekën pasuri, mos e leni anash falenderimin, mos e leni anash tjeni ma shumë natë energjin se ka mjaftushëm, sëpse do tërhesh një njërës, do tërhesh një rëthana, do ju vin ideja, do vin njërës që do ju ndimojnë me arrit ato, natyrisht se Zoti ju vjen në format e ndryshme dhe që ju ti manifestoni, për së më shumë, jeni në falenderim, jeni në energjit lartë, aq më shumë të mira do manifestoni një jetë njërës. Ju përqafoj shumë, ju dua shumë, ju uroj një jetë plët para, lumturi, shëndet, paq. Natën e mirë njerëz të mrekullueshëm, natën e mirë të gjithëve. Shifemi përsëri, ndoshta me ndonjë video ose dielën e ardhshme, me një temë tjetër ta shohim, sepse ja keni qellu shumë se do jetë person të tema e parave. E kam thënë sepse ndodhin shumë sinkronicitete, kanë ndodhur edhe gjatë kursit. Inteligjenca financiare, domethënë gjëra që ne mendoshim gjatë ditës, u folshin aty ose lidhjet e ndryshme, lirimet e bllokadave nga njëri tjetri. Ka ndodhur gjëra të mrekullueshme, prandaj e kam ditë se ju do e ndjeni se çfarë do vi dhe prap do e ndjeni edhe për dielën se çfarë do vi. Atëherë shifemi njerëz të dashur, ju uroj një natë të qetë, të bukur, me vibrim të shëndetit dhe dashurisë. Ndjeni sa më shumë, ndjeni, vizualizoni veten, paramendoni veten se jeni në këtë dritë, këtë energji çdo ditë më shumë dhe nga nesër është detyra juve t'i uroni të gjitha ta dhe të mos shikoni bindjet e juja nëse thoni, a shife këtë, këmë nënë se është i lumë tërse i ka këto, dhe gjitha në ato bindje ose janë gjëra që ju doni me imbrojt ato bindjet e juja. Nga nesër do filloni t'i uroni, t'ja dëshironi atyre, sepse është vibrimi juj, fillon nga ju, ju e vibroni trupin e juve njerës, filloni mi urua ta njerës që kanë, filloni mi urua ta njerës që kanë ecë, që kanë suksese, sepse aty fillon gjithçka. Nuk ka ndarje, kur nuk ja dëshiron aty, nuk ja dëshiron vetit. Ju dua shumë natën e mirë njerës, nuk dua shumë të shkëputëm. Faleminderit shumë të gjithëve, faleminderit për gjitha zemrat, për besimin, për mbi 500 veta thot janë në gjumë, kanë flejt, bukur. Janë të indëgjua dhe këto fjallë, gjithësësi. Kjo urojnë manifestime të mrekullueshme, natën e mirë të gjithë njerës. Shifemi përsëri live dhe me projekte, me puna të ndryshme, po vinë shumë gjana të bukra. Ju dua shumë natën e mirë të gjithë njerës.